kuadër të aktiviteteve të shumta të cilat u zhvilluan me rastin e 14 qershorit ditës së çlimimit të Gjakovës, u mbajt edhe koncerti festiv. Me vallet të bukur gjakovare nga ansambli i valleve të qytetit filloi programi festiv kushtuar dy përvjetorëve të rëndësishëm, ditës së çlimimit të Gjakovës dhe përvjetorit të 15 të televizionit Syrivizion. Për të kremtuar këto dy festa, pranishme ishte kryetaria komunës së Gjakovës Mimoza Kusari Lila, drejtori i televizionit Syrivizion Enver Molliçi, bashkëpunëtori miq nga diaspora si dhe qytetarë të shumtë. Me këtë rast e para e komunës, Mimoza Kusari Lila tha se është nder dhe krenari për qytetin e Gjakovës që ka një televizion i cili arriti të realizojë me shumë sukses 15 vite punë, angazhim dhe sakrificë. Kusari Lila ndër të tjera vlerësoi bashkëpunimin e komunës me televizionin Syrivizion dhe përgëzoi stafin për punën që bën. 15 vite mund të duken shumë, por në fakt janë një rahje e zemrës. Janë një rahje e shpejtë e zemrës në ngjarjet e furishme nëpër të cilat ka kaluar komuna e Gjakovës bashkë me Kosovën. Përmes dritares së televizionit Syrivizion, qytetarët tanë dhe më gjërë u informuan mbi ngjarjet në komunën tonë. Thonë një fjalë se lajmi i mirë nuk është lajm. Duhet të transmetohen lajme të këqija të përcillen ose të shpërndahen shpejt. Urojmë që asnjëherë mos kemi lajme të tilla, por gjithsesi që shumë ngjarje e shtjellime të cilat rodhen nga televizioni Syrivizion ishin në vëmendje të qytetarëve, por gjithashtu ishin edhe ul lidhse drejt për drejt midis atyre që duan ta bëjnë ndryshimin, por duan gjithashtu që të përcjellin tutje edhe punën dhe angazhimin që bëhet në sektor të caktuar. Për gati 3 vite, sa jam kryetare komunës së Gjakovës, mund të them vetëm më të mirat në bashkëpunimin cilin e kemi pasur me televizionin Syrivizion. Nga ana tjetër, drejtori i televizionit Syrivizion Enver Molliçi ka uruar qytetarët e Gjakovës për të dyja festat, duke thënë se televizioni Syrivizion ka arritur që gjatë këtyre viteve të informojë drejt për hallet dhe preokupimet e qytetarëve. Kaluam një periudhë plot sfida dhe vështirësi. Ky televizion startoi me punë në kohën e rindërtimit, ndërtimit dhe flakjes së pasojave që kishte lënë lufta. Përveç tjerash, fillimisht edhe ne u gjendëm në rrugë së bashku me nënat dhe familjarët e tjerë që kërkonin me të dashurit e tyre të humbur. U gjendëm tek familjarët e dëshmorëve dhe martirëve, gjithnjë duke çmuar sakrificën e tyre. Për t'ju gëzuar sukseseve, edhe më të mëdha në përvjetoret e ardhshëm, kujtojmë se nevojitet një angazhim më i madh i të gjithëve. Nuk ka dyshim se kjo nuk do të ndodhë. Deri atëherë gëzuar. Pronari i Agjencisë së Lajmeve Kosova Press, Skënder Krasniqi, ka uruar të pranishmit për dy festat, duke thënë se televizioni Syri ka dëshmuar se ka kapacitete dhe mundësi të zhvillimit, promovimit për të mirën e këtij qyteti dhe rajonit të Dugaxhinit në përgjithësi. Me që puna në Agjencinë e Lajmeve është që të përgatis materiale në media, e kemi pak cikletshëm të flasim nga se praktika jonë është interpretojmë ato që thuhet e jo që thojmë shtu vetë. Me që thatë milioni që në këtë ditë dhe veçantë për qytetin dhe median kryesore të tij t'ju përshëndes dhe t'ju përgëzoj për arritjen deri në këtë atë. E vështirë ka qenë rikëmbja për Gjakovën dhe mjaft e vështirë ka qenë lidhja dhe ekzistenca e një media televizive duke pas parasysh gjendjen jo të mirë ekonomike në vend, e cila siç po shihet nga analizat veç sa është duke u rënduar. Të mos dorëzohesh, të ndërtosh. Kjo mendoj se është një nga motot e njerëzve të këtij qyteti. I tillë ka qenë përkushtimi edhe angazhimi i kolegëve të Syrivizionit. Të zyri veçantë ka qenë mbështetësi i Unionit Artistik të Kombit Shqiptar në mbarë projekt shqiptare për të përcjellur këngën, pallën, fjalën poetike në mbarë hapësirën shqiptare. Në këtë mbrëmje festive u interpretuan edhe pika muzikore nga këngëtari Edi Ermeni dhe grupi Okarina, pastaj kori i Grave Lira dhe këngëtarja Dhrim Grezda. Hijeshin e programit festiv e shtuan edhe grupi vallëzimit Art Design si dhe melodia kitarës nga Lorik Pylla dhe Ermal Kabashi. Syrivizion mori mirënjohje nga kryetaria e Gjakovës Mimoza Kusari Lila dhe Azren Haklaj në emër të Unionit Artistik të Kombit Shqiptar. Festa ditëlindjes së këtij televizioni përfundoi me program të pastër muzikor, si dhe u bë promovimi i monografisë së televizionit Syrivizion. Përndryshe, koncerti festiv u organizua nga komuna e Gjakovës në bashkëpunim me televizionin Syrivizion.